Gjykata e posaçme antikorrupsion me kërkesë të prokurorisë së posaçme sekuestroi 11 pasuritë trafikantëve që ranë pranga në kuadër të operacionit të koduar Flak në Det. Në mesin e pasurive të sekuestruara janë një bar restorant me vendodhje në njësinë administrative fushkuqe e fshati Patok në Lezhë, e cila është në pronësi të Nerim Çelës. Ky fundit nipi Gëzim Çelës, i njohur si baroni i drogës dhe i shpallur në kërkim në kuadër të këtij operacioni. Gjithashtu, GKK sekuestroi 4 automjete, 2 tipet Volkswagen model Golf dhe 2 të tjera të markës Audi Q8 dhe A8 të vit prodhimeve 2017 dhe 2018. Në sekuestru vendosën dhe 4 mjete ujore të llojit gomone. Gjykata sekuestroi dhe shumë aparash, 10.000 euro ju sekuestruan shtetasit Arlind Ismailukaj, ndërsa nipet të Gëzim Çelës ju sekuestruan 35.000 euro, 500 pound britanik, 50 franga zicerane dhe 2.324.500 lek. Nga hetimet e kryera nga organi akuzës rezultoi se shtetasit Gëzim Çela, Arben Dalipe dhe Roland Guzaj të shpallur këto në kërkim, duke bashkunuar me Arlind Ismailukajn, Armando Memo në Rim Çelën, Besnik Brokerin dhe me dy shtetasit Ukrainas, Kirilo Ponomarenko, Kostiantin Bellon dhe me shefin e komisariatit Kurbin Dritan Metaj, në formën e një grupi të strukturuar kriminal, konsumuan elementet e veprave penale të trafikimit të narkotikëve, pastrimit të produkteve të veprave penale, grupi të strukturuar kriminal, kryerjen e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal dhe mbajtje palie dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. Kjo dosje është bashkuar me atë të shtetasit Armando Papa, i arrestuar në flagrancë në 31 mars këtij viti, pas u kap me 62 pako me peshë totale prej 41 kg me 695 gram lë narkotike të llojit heroin në automjetin e tij Mercedes-Benz. Ka dyshime se Papa dhe trafikantët që kanë pranga në kuadër të operacionit Flak në Det i përkasin të njëjtit grup kriminal.